episodin e kaluar të Yu-Gi-Oh! Tani dragoj i bardhë do të shkatroj të 3 përbinshat e tu. Së pari shkatro magjistarin e tij të zi. Jo, ka shpejt, Kaiba! Kurs, aktivizo! Mirë, por nuk do i shpëtosh do 2 sulmeve të tjera. Luftëtari Magnet Beta u shkatrua dhe radhën e ka dragoj me sytë e kuq. Është koha që dragoj si kush të kundërsulmoj! Shkatroj dragoj në ditë të bardhë me sytë e blu, me sulmin e rrymës së zjarrt! Arritë të shpëtosh për momentin, por ky duel nuk ka mbaruar akoma. Kam një rrugë të gjatë për të bërë, po për sa kohë të kem besim në zemrën e letrave dhe tek miqtë e mi, e di që mund ta fitoj këtë. Pra tani zgjohu shoku, Yugi është vërtet në telashe dhe ka nevojë për ndihmën tënde, Joy. Është koha për duel! Jepi, vëlla. Të lutem, thuaj diçka. Jemi ne, shoku! Serenity, çfarë po ndodh? Spital është ky këtu? Është lënduar ndonjëri? Po, Joy, sigurisht, dikush ishte pa ndjenja. Prit pak. Më ra të fikët gjë? Prandaj jeni kaq të lumtur që më shihni? O, Joy! Hey! Serenity! Joy, jam shumë e lumtur që ti u zgjove më në fund. Edhe unë, motor. Edhe unë, ti na trembe. Kjo është e pamundur. Nuk mund të jesh zgjuar. Dikush tjetër nuk do e kishte marrë kur ka shpejt veten. Dhe mos na e bëjmë më këtë, më dëgjoj apo jo? Dua të them ti shqetësove me të vërtet vajzat. Sigurisht që unë e dija se do t'ja dilje mban. Tristan? Oh, prit, më duket se e kujtova. Po bëja duel. Isha unë kundër Marikut dhe unë po luftoja për të shpëtuar Majin. Po përse po fle akoma ajo? Maj, zgjohu! Jepi Maj! Mendja jote duhet të ishte kthyer nga mbretëria e errësirës. Isha i sigurt se nëse mposhtja Marikun do të shpëtoja. Unë e mposhta Marikun, apo jo? Apo jo? Ju lutem, miqtë mi, ma thoni këtë gjë. Mua më kujtohet sikur e kam poshtur atë tipin. Në fakt, Joy, ti e humbe duelin. Fitoi Mariku. Nuk është e mundur. E di që fitova. Thirra kalorsin e hekur të Girfrit dhe e munda atë. Të lutem, Joy, më dëgjoj tani. Ju po luanit një lojë të errësirës. Edhe ti po thuaj se fitove, por Mariku të kishte gjunjëzuar duke thithur gjithë energjinë tënde. Por sërish, me pikën e fundit të forcave të tua, ti mundet të therasësh një përbindës që mund ta kishte mpostur Marikun. Por përpara se të mund të urdhëroje sulmin, ty të ra të fikët. Nuk mund ta besoj. Pra i marri më mundi? Dhash më të mirën time, Maj. Më vjen shumë keq. Unë u përpoqa. Por kjo gjë nuk ka mbaruar akoma. Jemi helikopteri 1 i shpëtimit. Po zbresim në ishullin e Kaibakorpit për të transportuar një pacient në gjendje kritike. Vjen shumë keq, Yugi, por ti je ende në një situatë pa favorshme. Me të vërtet, mua më duket se të dy ne kemi nga 2 përbinca në fush. Ndoshta, por dragonjtë e mi të bardhë janë më të fuqishëm se krijesat e tua. Tani unë do të vendos 2 letra të mbuluara. Radha jote, Yugi. Me këto letra në lojë, Yugi nuk do të shpëtoj dot kur. Kaiba është duke thurur diçka me patjetër. Por çfarë? Ne kemi një rrugë të gjatë përpara, Kaiba. Kjo letër magjike mund të më shërbejë më vonë. Por tani kam 2 dragonjë të ditë të bardhë për të cilët duhet shqetësohem. Ata mund të jenë shumë të rrezikshëm. Ndaj duhet të mbroj pikët e mia të jetës.
Unë do të vendos këtë të mbuluar. Dhe tani e vendos dragojnë e si me sytë e kuq në pozicion mbrojtës. Nuk ma merë mëndja. Unë vën në veprim letrën time të kurthit. Jo, atë kurth jo! E kthen dragojnë si kuq në pozicion sulmues. Është më keq se kaq. Sa ko që letra ime e kurthit me urdhrin e sulmit final tjetë në lojë, çdo përbindës të fush do të qëndrojë në pozicion sulmues dhe në vijim se cili nga ne duhet të tërheq nga 3 letra për të krijuar një dorë të re. Pjesa tjetër e Pakoson do të shkojë në varezën e letrave. E gjithë pakoja jon? Jo do të thotë që brenda 3 lëvizjeve ky duel do të marrë fund. To 3 letra janë më së të mjaftueshme për të sjellë fitoren tek unë. Brenda një kohe të shkurtër, unë do e mund Jugin dhe do të rifitoj statusin tim të humbur. Tani dëgjoj këtu. Ti mund të dorëzohesh dhe të pranosh me njëherë humbjen Jugi, sepse strategjia ime është e pandalshme. Unë mund të zgjedh të mbaj vetëm 3 nga këto letra, dhe gjithë të tjera duhet të largohen. Pati im varet vetëm nga kjo zgjedhje. Ku është Jugi, motër? Ka filluar dueli i tij? Po, ai është në duel me Kaiban tani. Çfarë? E po duhet të shkoj dhe ta ndihmoj pra. Mos e bëj, Joey. Thea, është e kot që përpiqesh të më ndalosh. Ai ka nevojë për mua. Joey, prit! Ej, theu me një herë këtu në shtrat. Skuadra e emergjencës së Kaiba Korpit. Jemi këtu për të transportuar pacientin. Ku është? Pikërisht këtu. Ai? Një minutë më parë, ai ishte në gjendje kritike. Mos më gënje, doktor. 5 minuta më parë. Por tani unë ndihem shumë mirë. Jam në gjendje më të mirë që kam qenë ndonjëherë, doktor. Vetëm më shiko si flas. Ti më dëgjoj mua, është shumë e rrezikshme të largohesh tani. Ke ende nevojë për analiza të tjera. Ndoshta pak më vonë. Ej, janë i miqtë mi? Ej! Mos ik! Ë? Joey, ti duhet të qëndrosh këtu. Të lutem, dëgjoj se çfarë të thot doktori. Mjaft u shqetësove, në rregull? Nuk e shikon që unë jam shumë mirë tani? Jo, ti nuk je mirë. Ishe në gjendje shumë të keqe, Joey, dhe ne të gjithë ishim shumë të shqetësuar për ty. Dhe tani do të bësh sikur gjithçka shkon shumë mirë? E po, shumë njerëz janë lënduar për shkak të këtij turneu, Joey. E di, Thea. Më beso për këtë. Por duhet të shkoj të mbështes Jugin. Më vjen keq, miq. Por, Joey, ti... Shikoni, e di që ju tremba të gjithëve, por unë jam kthyer për një arsye. E kuptuat? Unë i kam bërë një premtim Jugit kur filloi e gjithë kjo gjë. I dhash fjalën se do ta ndihmoja që të shpëtonte botën. Ai ka nevojë për ty, më tha edhe mua. Unë kam hyrë në këtë turne për të shpëtuar njerëzimin, dhe Joey u betua se do të më ndihmonte. Të lutem kuptoje këtë. Kjo është shumë më tepër se sa një çështje krenarie. Bëhet fjalë për mbajtje premtimesh, kupton? Unë jo vetëm që do shgënjeja Jugin, por do shgënjeja edhe të gjithë njerëzit e botës, Thea. Nëse Mariku e fiton këtë turne, ai do të ketë mjaftueshëm fuqi për të lënduar shumë njerëz. Ne nuk mund ta lejojmë që kjo të ndodhë. Kuptuat apo jo? Prandaj unë e kam dar mendjen miq, sepse do të shkoj atje dhe do shkoj tani. Unë të kuptoj. Faleminderit. E po mos rri aty pra, ik. Pikërisht, kujdesu për Mine Serenity. Në rregull, edhe ti bëj kujdes atje. Hej, ktheu me një herë këtu. Më falni për të gjithë këtë. Më prit, Joey. Ja, po vim edhe ne. Më duhet një profesion i ri. Tani, unë mund të mbaj vetëm 3 letra. Do doja të dija se cilat janë letra që ka zgjedhur Kaiba. Më duhet të zbuloj strategjinë e tij për të gjetur një mënyrë për ta mundur. Le të shohim pak. Nëse unë do të isha Kaiba, çfarë do të kisha bërë? Ai ka 2 dragojnë të bardhë me sy blu në fushë, kështu që me siguri do doj të kthej nga varreza dragojnë e tretë. Dhe për këtë, do i duhet rilindja e përbindësit. Pastaj me siguri do doj t'i shkrijë të 3 bashkë për të krijuar dragojnë e bardhë të madh. Për këtë do i duhet letra e polimerizimit. Por nga ta di nëse ky është me të vërtet plani i tij. E po, më duhet të bëj diçka. Ndaj unë po zgjedh këto 3 letra. Dhe shpresoj për më të mirën. Tani i mbetet fatit në dorë. Tani është rradha jote, Kaiba. U vonove shumë. Nuk e kupton se çfarë do lloj letre që ti të zgjedhësh ky duel do të fitohet nga unë në fund. Tani bëj kujdes. Gati? Është koha për pak argëtim tani. Do të pëlqej. Unë luaj letrën magjike të rilindjes së përbindshit. E dija këtë. Gati? Besoj se ti e di se cili përbindësh do të kthehet nga vareza ime e letrave. Dragojnë tim të bardhë me sytë blu. Tani unë kam 3 të tillë. Dhe tani unë do ta vënë në veprim këtë. Nëse ai e pas ka pasur polimerizimin në fush, atëherë çfarë ka në pako? Tani unë do të bashkoj 3 dragojnë të mi.
Jepi mirëseardhjen dragoj tim të bardh madhështor. Pishën time me tre kokë nuk mund të ndal asgjë. Ai ka të drejtë, është përbindësi më i fuqishëm i Kaibas, dhe unë nuk kam asgjë në fushë që mund ta mposhtë atë. Bëj mirë të mendoj diçka shpejt. Shikoje me vëmendje, sepse kjo është krijesa që do të marrë një herë për gjithmonë gjithçka që të përket ty. Je fiks atje ku doja unë që të ishe. O dridhesh nga frika përballë dragojit tim madhështor. Yugi, unë e kam menduar me mira herë këtë moment që të vinte. Dhe tani ja ku jemi në krye të kullës sime të dueleve ball për ball, ndërsa ti merresh me cagur që janë gdhendur këtu e para 5000 vjetësh, Yugi. Por ke të drejtë, ky duel lidhet me të shkuarën. Jo është e vërtet. E di këtë. Por nuk bet fjalë për ndonjë betejë antike që ti mendon se ne kemi bërë në një jetë tjetër sepse e petë gdhëndur në një gur. Kur unë them se ky duel është për të shkuarën, e kam fjalën për lënien pas të shkuarës një herë mirë. Yugi, kur unë të mposh ty dhe kur ta fitoj këtë duel, do të jem unë numri 1 dhe jo ti. E kam dëgjuar këtë. Po, por ka edhe më. Unë do ta mbyll kapitullin e së shkuarës sime dhe do të përqendrohem tek e ardhmja. E di që kur më lanë në shtëpinë e fëmijës, duhet të mbroja veten time dhe më duhet të bëhesha më i fortë për të mbrojtur Mokuban. Pastaj, një tiran i quajtur Gozaburo Kaiba na birsoi. Ai më mësoi të mos i besoja askujt dhe të shkatroja armiqtë e mi, por asgjë nga ato që unë bëja nuk e kënaqte atë. Kështu që unë përdora teknikat e pamëshirshme të biznesit që ai vetë më mësoi për ta sfiduar dhe për t'i marrë ndërmarrjen. Tani Kaiba korpi më përket mua. Ndërsa ai nuk është më, por as kjo nuk më mjafton mua. Ka edhe një fitore që më duhet që të arri. Dhe këtu hyn ti në pjesë, Yugi. Më dëgjoj pra, unë jam më i miri në gjithçka që bëj, por kur vjen puna tek duelet në përbindsha, je ti që më zë rrugën. Kur unë të mposh ty, do të mund të haroj një herë mirë të shkuarën. Prandaj unë jam këtu. Nuk e dija që Seto mendonte kaq shumë për të shkuarën tonë. E di që gjërat atëherë nuk kanë qenë të thjeshta, por ne kishim njëri tjetrin. Me sa duket kjo nuk mjaftonte për të. Ai do të harroj gjithçka, përfshirë edhe njeriu që ishte atëherë. Por mua më pëlqente Setoja i atëhershëm, të paktën ai buzëqeshte. Tani ai do ta heq përgjithmonë atë buzëqeshje. Seto duhet ta kuptoj se arritja në maj nuk duhet të nënkuptojë të qenit i pa shpirt. Pranoje, Yugi, mbretërimi yt mori fund tani. Ti nuk mbaron kurrë më çudituri. E përse? U mahnite nga aftësitë e mia të bëri duel, Yugi? Jo, nuk është ashtu. Ajo që më çudit është mendjematësia jote dhe kërkimi yt i vazhdueshëm për pushtet. Radha ime. E përse kështu? Të ndalon të ecësh para, ja përse. Ti nuk do të më mposhësh dot kurrë nëse ke urrëtie dhe mos besim në zemër. Ti po përpiqesh të më utosh sepse ke frikë nga humbja, kjo është. E po le veprimet e mia atëherë që të flasin për mua. Zbulo letra e mbuluar. Letra ime magjike e magjisë së dyfish. Oh jo magjinë e dyfisht. Pikërisht ashtu. Ajo dyfishon efektin e çdo letre magjike që ti përdore gjatë lëvizjes tënde të fundit, Kaiba. Tu përfshihet ririndja e përbindshit dhe polimerizimi. Së pari, unë kam për të kthyer nga varreza luftëtarin e shpatave. E tani do të përdor polimerizimin. Do të shkruaj magjistarin tim të zi me luftëtarin e shpatave. Bashko këtë duash, por dragoi i madhështor është gjithsesi më i fortë. Letra jote magjike nuk të kanë ndihmuar fare. Ti gabohesh, Kaiba, sepse përbindësi imi krijuar ishtas mban çdo aftësi të veçantë të luftëtarit të shpatave. Dhe kjo do të thotë që për çdo dragua në fush, pikët e tij të sulmit rriten me 500. Tu përfshihet dragoi i bardh madhështor dhe dragoi i misi me sytë e kuq. Dhe tani, shikoje fuqinë e pabesueshme të paladinit të zi, shpatarit të madh magjik. Lëvizje bukur, Yugi, por jo aq sa duhet. Më vjen keq. Shiko me vëmendje. Çfarë do të thuash, Kaiba? Përbindësi yt mund të jetë i fuqishëm, por ka gjithsesi 6000 pikë më pak se imi. Këtë do ta shohim. Radha ime. Në rregull pra. Unë po ja besoj kësaj letre fitore në duelit. Uroj të funksionoj, sepse në këtë pikë është e vetmja mundësi për fitore për mua. Unë do të vendos një letër të mbuluar dhe do e mbyll radhën time. Tu do të mbyllet e gjitha, Yugi.
Tani shkoja që unë ta vullos njëre mirë të shkuarën time. Sa po ta fitoj këtë më në fund, do të mund të eci për para. Kjo është një mazi. E shkuara në bënd të jemi ata që jemi sot. Si të duash ti. Duhet ta kujtosh se çfarë ka ndodhur më parë, që të mund të mësosh nga e shkuara jote. Nuk mund ta injorosh nga ke ardhur. A nuk e diti, Kaiba, që është e shkuara jon ajo që frymëson të ardhmen tonë? Mi kurse këto pralla, Yugi, e shko atë ecim para dhe jo të shojim pas. E shkuara është mbyllur dhe ti nuk mandron do të mendjen, Yugi. Unë duhet të mund me njëherë, vetëm atëherë do të kem madhështin time. Kulla jote e duelit që ndron këtu mes mbeturinave dhe shkatrimit. Dhe për mua kjo përfaqëson zemrën tënde, një gur i fort i rrethuar nga zemrimi dhe urrejtja. Dhe për sa kohë të jesh i mbushur me urrejtje, ti nuk do të më mposhtësh dot kurrë, Kaiba. Nuk e kupton ti se ky zemrim i brendshëm më shtyn mua përpara, këtë do të përdor edhe për të shpartalluar ty. Me që është kështu puna, jepi dhe shfryje gjithë zemrimin tënd tek unë. Dhe më sulmo me gjithë inatin që ke brenda. Shumë mirë, por të siguroj se do të pendohesh për çdo fjalë që ke thënë, Yugi. Dragoj i bardh madhështor, përgatitu për sulm. Tani është koha. Nëse nuk e ndaloj dot sulmin e dragojit të tij, ky duel merr fund. Unë duhet të kem besim tek miqtë e mi dhe tek vetja ime. Nëse unë jam paracaktuar për të përballuar Marikun, atëherë nuk ka mundësi që Kaiba ta fitoj duelin. Besimi im në zemrën e letrave do ta tejkaloj urrejtjen e tij. Asgjë nuk mund ta ndaloj fatin tim. Tani dragoj im sulmo! Tani unë bënë në veprim letrën magjike me formulën magjike. Sa qesharak. Bënë në veprim thithësin e magjisë. Jo letrë magjike do të thith me njëherë fuqinë e formulës magjike. Prandaj, pikët që sapo i shtove paladinit tënd të zi do t'i shkojnë dragojit tim të bardhë. Shiko këtu! Dragojit tim madhështor është i pandalshëm tani. Tani ti dhe dragoj yt me sytë e kuj do t'i mbeteni së shkuarës. Po ashtu edhe paladini yt i zi me shpatarin magjik. Mirë kështu. Tani mori fund. Po! Yugi! Nuk duket dash mirë. Yugi! Unë fitova. Unë nuk do isha shumë i sigur për të. O sarro që unë kam edhe një letër tjetër të mbuluar. Kaiba, ti more fund. Po më shtron. Dhe si që të e kuptosh së shpejti, që prej 5.000 vjetësh është paracaktuar që unë do të të mund ty. Mjaft, dragoj im madhështor nuk mund të ndalet, Yugi. Kam frikë se po gabon këtu, por po lë letrat e mia të flasin për të. Kështu që unë luaj këtë tani. Letrën time të shpërbërjes. Kështu kjo letër magjike e ndan dragojnë tënë të madh në 3 dragojnë fillestar që ti përdore për ta krijuar atë. Kjo do ta ndaloj sulmin tënd. Jo, më duhet dragojimi i madh për ta fituar duelin. Nuk mund të jetë e vërtet kjo. Në dëgjoj këtu, Kaiba, në vend të njëri ti ke 3 dragojnë tashmë. Dhe duke qenë se paladini i mizi merr 500 pikë shtesë për çdo draguar që është në fush, ai tani është përbindësi më i fuqishëm i lojës. Është koha për lëvizjen time të fundit tani. Vazhdo tani. Me shumë kënaqësi, Kaiba. Në rregull pra. Letra që kam në dorë tani do ta pushtoj errësirën që rrethon zemrën tënde. Unë luaj letrën e fundit magjike. Shpërthimin e val besorike. Ti je i marrë fund tani. Gjithë çfarë duhet të bëj është të heq dorë nga 1000 pikë jete. Dhe kjo letër magjike do t'i rrisë aftësinë sulmuese të paladinit tim të zi. Tani përbindësi im mund t'i sulmoj një herazi të 3 dragojnë të tu të bardhë. Paladini ti zi ka mjaftueshëm fuqi për të shkatruar 3 dragojnë e mi dhe pikët e mia më pas. Ky duel merr fund këtu. Yugi, nuk mund të më mundësh në turneun tim! Kaiba, ti je shumë vonë. Sulmo paladini i zi! Ti humbe, Kaiba! Të thash se urrejtja dhe dëshira jote për pushtet nuk do triumfonin kur. Unë ja dola.
Por një betejë akoma më e fortë më pret, kur të përballem me Mariku në duelin përfundimtar.